Kryeministri i vendit i dirë Rama kërkon që të jepet fund luftës në Rripin e Gazës përpara se ky konflikt të dalë jashtë kontrollit. Me anë të një postimi në rrjetin e tij social X, Rama shkruan se Shqipëria mbështet thirrjen e presidentit Biden për një arpushim urgjent. Kreu i qeverisë bën edhe një herë të qartë se në këtë luftë janë në krahun e Izraelit, ndërsa shpreh shqetësim për vuajtjen e civilëve dhe shkatërimet në Gaza. Rama sugjeron se në këmbim të arpushimit Liga Arabe dhe Turqia duhet të sigurojnë lirimin e pengjeve nga Hamasi, ndërsa bën me dije se së shpejti do të jetë në Paris për të diskutuar me liderët botëror në forumin e paqes për rivendosjen e paqes në Lindjen e Mesme. Ndërsa qëndrojmë në vendosmëri me Izraelin kundër Hamasit, ne jemi gjithashtu shumë të shqetësuar për vuajtjet e civilëve dhe shkatërimin në Gaza. Është thelbësore të jepet fund këtij konflikti përpara se ai të përshkallëzohet më tej dhe të dalë jashtë kontrollit. Shqipëria vështet thirrjen e presidentit Biden për një pauzë humanitare në armiqësit. Në kombim të një arpushimi të menjëhershëm, Liga Arabe dhe Turqia duhet të sigurojnë lirimin e pakushtëzuar dhe të sigurt të gjithë pengjeve të mbajtura nga Hamasi. Pas krimeve të tmerrshme të kryera në 7 tetor, nuk u mund të ketë armë politike për Hamasin. Sipas një mandati të OKB-s, një forcë ndërkombëtare udhëhequr nga Liga Arabe mund të marrë përkohësisht kontrollin e Gazës, duke lehtësuar një kalim të përgjegjësive të qeverisë nga Hamasi te autoritetet palestineze. Së shpejti do të bashkohem me liderët e tjerë botëror në forumin e paqes në Paris, ku do diskutojmë mënyrën për rivendosjen e paqes në Lindjen e Mesme, shkruan kryeministri i vendit Rama në rrjetin social.